Kryepolici i vendit Ardi Veliu ka urdhëruar punonjësit e policisë të kontrollojnë në teren shtetasit e huaj me leje qëndrimi në vendin ton dhe të saktësojnë vendbanimet apo vendin e punës të tyre. Procesi për verifikimin e shtetasve të huaj që jetojnë e punojnë në Shqipëri bazohet në urdhrin 353 të datës 10 qershor 2020. Urdhri ju është bërë i njohur të gjitha drejtorive vendore dhe bashkangjitur ti. Komisariateve ju është dërguar CD me emrat e shtetasve të huaj rezident, sipas jurisdiksionit, bazuar në të dhënat e vëna në dispozicion nga Departamenti i Kufirit. Specialistët e zonave duhet të verifikojnë nga afër se ku banojnë shtetasit e huaj dhe të pasqyrojnë nëse ata kanë ndryshuar vendbanim apo vendin e punës. Referuar urdhrit, drejtoritë vendore kishin detyrim të dorëzonin të dhënat e punuara brenda datës 13 shtator, detyrim që duket se nuk është përmbushur. Kjo pasi përmes një emaili të dytë, Departamenti i Policisë Kufitare ka ngritur shqetësimin se asnjë drejtori vendore nuk ka përmbushur detyrimin në zbatim të urdhrit të Veliut. Në këto kushte, është kërkuar nga drejtuesit e lartë të policisë të merren masa që secili specialist të njihet me urdhrin dhe të marrë masa për zbatimin e detyrave të përcaktuara në të. Brenda datës 15.9.2020, t'ju kthehet përgjigje drejtorive në lidhje me verifikimin nga policia të vendbanimit dhe të vendit të punës për të gjithë shtetasit e huaj me leje qëndrimi në vendin ton, sipas listave të dërguara nga secila drejtori pranë jush, thuhet në dokument. Në vijim ju të rishet vëmendje të gjithë drejtuesve që të përmbushin detyrimet. Në rast përsëritjeje, ndaj secilit personi përgjegjës sipas zinxhirit komandues, do të fillojë ecuria disiplinore për shkelje të rënd, thuhet në mesazh. Burime nga policia e shtetit thanë se krahas këtij procesi, është duke u punuar edhe për regjistrimin e të gjithë emigrantëve të palishëm në vendin ton, kryesisht emigrant sirian. Kur një shtetasi huaj pa leje qëndrimi në vendin ton ndalohet nga policia, i merren generalitetet, shenjat e gishtërimve dhe pasqyrohen në të dhënat e Departamentit të Kufirit. Ky proces është i vështirë pasi emigrantët lëvizin nga njëri qytet në tjetrin në tentativë për t'u larguar nga Shqipëria në drejtim të vendeve të Bashkimit Evropian.